Presidenti Shqipërisë Ilir Meta deklaroi sot para Komisionit Hetimor Parlamentar se anulloi zgjedhjet vendore të 30 qershorit, nga që opozita nuk po merrte pjesë në to dhe duhet të mbronte të drejtën e qytetarëve për të zgjedhur. Përpara Komisionit Hetimor Parlamentar që po heton aktet e tij mbi zgjedhjet vendore, presidenti Meta përmendi precedentin e Bullgarisë në gjykatën e Strasburgut. Presidenti i Republikës, duke nxjerrë një dekret për shfuqizimin e datës 30 qershor si ditë e zgjedhjeve vendore, ka mbrojtur të drejtën e zgjedhjes së qytetarëve shqiptar dhe ka shmangur një proces jo demokratik të votimit me një kandidat. Kur mora vendimin për të shtyrë datën e zgjedhjeve, ishte një situatë të çmendur. Të dyja palët nuk mbanin asnjë lloj përgjegjësi, tha zoti Meta. Të shtunën para se të merrej një akt të tillë, pasi u njohën me dokumente shtetërore sekrete që mund të digjej kuvendi i Shqipërisë, në këtë moment kanë bërë aktin më të mirë, tha ai. E kanë pasur të pamundur të thrasë një tryezë kur të dy palët kishin një marrëveshje për konfrontim. Ishte detyra ime të evitoja pasojat që do t'i vonin qytetarët shqiptar, tha presidenti Meta. Presidenti nuk mund të pranonte, apo nuk mund të lejonte, apo nuk mund të mos shmangte një rajshtak të rinë Shqipëri. Që do thot një ngjarje e cila mund prodhonte jo më vetëm plagosje dhe dëmtime nga ana e policisë dhe nga ana e qytetarëve, po mund prodhonte dhe pasoja për jetën e qytetarëve, përveç se një shkatrim të imazhit të Analisti politikës Afrim Krasniqi thotë se seanca e sotme në parlament do të hyjë në histori si hera e parë që ndërmerret një nismë për të shkarkuar presidentin e Republikës, pavarësisht se nisma është e destinuar të mos ketë sukses. Krisa dhe mos marrëveshje midis presidentit dhe parlamentit do ta zgjidhë vetëm gjykata kryesuese, kur ne të kemi gjykata kryesuese. Dënimi i Komisionit Venecia do ta ndihmojë këtë proces, por nuk do ta zgjidhë. Ndërkohë që gjykata është organi vetëm i cili mund të përcaktojë cila nga palët ka respektuar kushtetutat dhe cila nga palët është ngapin në pretendimet e saj. Presidenti ishte shumë i qetë sot për shkak se argumentet e tij ishin më shumë të natyrës politike dhe juridike, por edhe për arsye se komisioni, duke qenë i paraqitur për bërjen dhe nismen e tij, ishte më i dobët nga ana profesionale në raport me presidentin dhe argumentet që ata pretendojnë për shkarkimin e presidentit të Republikës. Ndërkaq analisti i politikës Lutfi Dervishi kujtoi që socialistët e zgjodhën president Republike zotin Meta për hir të raporteve të tij me opozitën e tani duan ta shkarkojnë pikërisht për këtë cilësi. Por gjatë këtyre dy viteve ka ndryshuar shumë gjëra në politikën shqiptare, thot ai. Shkarkimi de facto i presidentit të Republikës është pothuajse misioni pa mundur për shumicën. Nga pikpamja ligjore, asaj do të duhet të bëj 2/3 të votave në parlament, pra të bind opozitën e re, të shpresoj në një heshtje apo në miratim në heshtje të Komisionit Venecias, së cilës është drejtuar me kërkesë për të shprehur për këtë procedurë të nisur. Dhe stretet e qka shme rëndësishmja, konstituimi i plot i gjykatës kushtetuese, që do të marrë në shqyrtim vendimin e pritshëm të parlamentit, do të marrë shumë kohë. Nuk është i proces i lehtë për të ndërtuar gjykatën e plot kushtetuese me 9 anëtarë. Kjo është era e parë në historinë e pluralizmit shqiptar që një president përballet me një komision hetimor për të pyetur si i dyshuar mbi shkeljen e kushtetutës, duke rrezikuar shkarkimin e tij. Ky proces mund të mbyllet vetëm me një interpretim dhe një vendim nga gjykata kushtetuese, e cila ende nuk është funksionale për shkak të procesit të vettingut. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.